pra munqë me një kërkes të lëshojnë uniformë. Shumë është problem pa ndryshim të politikës në Beorat. Derisa Beorodi nuk ndryshon qasje ndaj neve në Prishtinë, për qytetarët sërb mund të jenë presion, mund të jenë të ofruen edhe financiarisht. Para 10 vite, disa herë kolegë tonë që kemi punu me ta, ju kanë bo apel, mbylli llogarit, mas i merri pagën për buxhetin e Kosovës, u hapëm na. Ka me vite, kanë marë. Masaj, hapni llogarit, ajo është presion, është edhe joshje. Do të thotë, një nënonë ki presionin, një nënonë ki joshjen. E tash, para te, gjaku nuk është uj, para të nacionalitetit, nëse i merë 500-600 euro pagë mujore, pe i shtetit domë, edhe i merë 600, ajme siguri përcaktohet për ata. Sepse, gjaku e të rehek. Edhe këta janë të mbuluën, të pakten, ashtë sa kam informacione për 4 vitit e ashme, këta që i kanë detyru me lëshu punon, se kanë shu, ju kanë përgjithirjes, janë mbuluën financiarisht, njësoj do të kenë presion edhe këta kolegët. Nëse e mbuluën policia i unë, prokuroria shteti i unë, aparatit shtetënori i unë i atje, mirë po këta njërës janë që i kanë gjysën e familjes në Serbi. Unë e di i kësë roste, kur ullëton, nëse a i ullëton të pjesa o me familjës dhe ko shpina nej, jetën kënej dhe anej, maltretimet në përpunkte, arrestimet, morjet, pyetje, jonë strukturët... Pra përdoni që mund t'jenë prapt... Jarë zakonisht gjo, zhvillimet jonë të përcilë në mrena teritorit tonë, dhe më strukturat e tymine që jënë mrena, shtetit, i përcilë informacionet dhe këta njerës gjatë levizjes... Për të mësë ndodhë situata, si kurse ajo e nëntorit, dorheqet masive që fari patëm të...